Mirëmbrëma dhe mirë se keni ardhur në vizionin e pasdites. Sot në pjesën e parë të emisionit do të kemi të ftuar një sportiste përmjet Skype-it që në fakt na krenoi me garën e saj në Moskë. Ajo në fakt ka garuar si peshngritse në kategorinë 55 kg dhe ka marrë medaljen e bronzit. Nga Moska do të jetë me ne në Skype Evangeli Veli dhe unë jap mirëseardhjen. Evangeli, mirë se erdhe. Përshëndetje, mirë se vjeta. Përshëndetje dashur, urime, sepse është një arritje shumë e madhe, të të pyes pak për emocionet, nuk e di, a je me emocione, tashmë e ke kuptuar, si po ndihesh? Jam shumë e lumtur, e kam kuptuar pa tjetër, ishte arritje madhe, edhe jam shumë e lumtur, ke ja dola, isha bindur këtë do mërja medalje, edhe tashi thjesht po e festoj. Tani thjesht po e feston. Evangeli, në fakt të ti e shprehur që gjatë, le të themi, momenteve të servitjes, ti ke arritur edhe vendin e parë, le të themi, pra sikur do merrje medaljen e arit. Çfarë mendon që nuk e bëri këtë realitet? Në fakt, Evropiani ishte për të zhvilluar vitin që kaloi, por për shkak të Covidit është anulluar 4 herë Evropiani, edhe rezultatet e mia gjatë përgatitjes për kohën e kaluar kanë qenë shumë të larta, edhe tendonim kishim thyer 3 herë rekordin evropian në shkëputje, por megjithatë kur u shtyp për herën e fundit, unë nuk u gjeta pa palestër që të bëja stërvitjen time, edhe kështu që kjo që më lan mbrapa, po te kjo përgatitje kemi kapur kilët që bërëm në stërvitje, se ikëm në Shqipëria me 89 shkëputje dhe 106 shtytje. Ndërkohë, unë duat të lexoj dhe arritjet e tua, pa tjetër ti kategorinë e kishe tek 55 kg në shkëputje, dhe por ti arritet të ngrish 89. Po. E vërtet? Më thuaj pak, ata që fituan vëndin e parë, vëndin e dytë, si i pe fillimisht, si unë djeve, a patë edhe kontakte me vona, i njie me përpara? I njifja si sportiste me përpara, se gjdo herë para gjdo gare unë shikoj kush janë kundërshtarët e mija. Patë frikë? Jo, nuk patë fare frikë, edhe kur i kam parë në stërvitje, kur haritëm në Moskë, thash që këtu jam dhe unë, dhe ju jeni në shtetë më të forta dhe jeni përgatitur më mirë, po këtu jam unë dhe ndu jam marrë një medali si zbanë. Dhe ja dole, dhe ja dole. Ndërko duat të kuptoj dhe ultimin tënd të drejtë Moskës, pa tjetër është një skuadër, pa tjetër ti e ajo që ka fituar medalin, por më tërgo pak për skuadrën që ka përfajsuar Shqiprinë në Moskë. Sa të bashkuar jeni, qëfar stërvitesh keni bërë, sa shumë mund keni bërë për të arritur aty? E vërdeta është kja unë nuk jam përgatitur dhe nuk jam stërvitur me ekipin tjetër përshka kja nuk banoj në Shqipëri. Ti banoj në Greqi që ta theksojmë këtë? Po. Po, se cilin anë ka bërë sakrificat të mëdhaj edhe pun të madhe dhe jo është dukur dhe të duke dhe të garat e radhës kje kemi sot edhe nesër. Pra, nëse kuptova mirë, është që ti nuk e pasur ai shumë mbështetje, qoftë edhe nga federata, pasi pare se të niseshe për në Moskë, ti pate një ngërç të vogël me federatën e Shqipërisë, është vërtet? Po, është vërtet, kemi patur disa keqkuptime, shpresoj që jemi në rrugën e dur për t'i zgjidhur të gjitha këto, edhe pas këtit medali të kem treguar vlerat e mija, edhe i soda një medali Shqipëris ke besoj është diçka shumë e madhe dhe duhet të vlerësohet. Për të rikësir pak punës e federatës, në qëfar konsiston të kënë ngërqi, qëfar nuk shkoj në biseda tuaja dhe sa të kanë dimuar për të shkuar në Rusi? Besoj se edhe e kuptoj kje federata ka regullat e saj dhe do t'i zbatoj e to regullat, por janë disa si në gjdo ligje ka dhe 2-3 gjera kje përjashtojnë në ligje, sepse në momenti kje unë banoj edhe jam rritu në Greqi, nuk është se unë banoj në Shqipëri dhe ngrita i ka në Shqipëria kje do vete për kjef në Greqi. Nuk ishte mundur për mua, du me thënë, të vija se zbën të ri në Shqipëri për 2 muaj, 3 muaj të bëj përgatitin dhe grumullimin, sepse më duhet të lë shkollën, më duhet të lë punën, kje janë ato kje mua më mbajnë, unë shkem në punën, nuk është aki kollajsh me këtë lëpunën. Pra ka qenë për spostimin tënë në Shqipëri dhe për të stërvitur në Shqipëri, me sa kuptova? Po.
Ok, i keni zgjidhur? Besoj se po. Besoj se po. Patë urim nga federata për arritjen tënde? Po, patë. Dhe çfarë ju përgjigje? I falenderova dhe i thash që këtë jetutje do përpiqemi dhe për më shumë dhe të sjellim dhe medalje tjera sepse unë i kam mundësitë, edhe duhet që të dyja anët të ndihmojmë njëri tjetrin për të mirën e sportit. Absolutisht duhet të jetë ndërsjellë. Ndërkohë Evangjeli, për sa i përket stërvitjes, ti je cekë edhe vetë që duhet sportistët shqiptar të përballen edhe me kushtet e vështira. Në rastin tënd në fakt, në Greqi je shprehur që është baba yt që ka ndërtuar një palestër në shtëpi, pra në kushte shtëpie ti stërvitesh çdo ditë. Është e vërtetë? Po. Përse kaq kushte modeste? Pse s'ke tentuar që të stërvitesh në vende pak më, le të themi, të zhvilluara? Nuk kisha mundësinë sepse lockdown ishte shumë i rreth dhe nuk kisha mundësi që të stërvitesha në palestër, se unë nuk jam pjesë e ekipit të grek që më pranojnë të futem te stadiumi ku ata stërviten. Jo se nuk kishin dëshirë, unë munduan shumë që unë të stërvitesha me ata, por ishin disa emra me listë, vetëm ata lejoheshin të futeshin për shkak të Covidit, kështu që u detyruam të gjejmë një zgjidhje tjetër edhe e gjetëm. Sa do që kosto ishte shumë i madh, po arritëm. Prapë gjetëm, dëshira ishte më e madhe. I ke tentuar ndonjëherë që të hysh në skuadrën nacionale të Greqisë? Më kanë bërë shumë herë kërkesë dhe më kanë ftuar shumë herë. Por? Kam dashur të përfaqësoj Shqipërinë, sepse jam shqiptare, por ka patur dhe momente që e kam menduar dhe nuk dua ta fshet, sepse në fund fare duhet të shikojmë edhe ku mundemi të përballojmë më mirë sportin, sepse është diçka në të nivel që duhet të shikosh edhe të ardhshmen dhe çat të ofrohet. Po megjithatë jam munduar çdo herë të rinë në Shqipëri. Pra do të përfaqësohesh vetëm Shqipërinë, edhe ke refuzuar ofertat e tjera. Ndërkohë, dua të bësh në fakt një paralelizëm me çfarë ndodh me sportistët që ke parë në Rusi dhe me ata që janë nga Shqipëria. Çfarë ndryshimesh kanë në përgatitje? Të vërtetën. Sidomos ekipi rus është një ekip që të tërë sportistët kanë trajnerin e vet me të cilin kanë ardhur këtu, secili ka programin e tij, janë të grumbulluar gjatë gjithë vitit, kanë mendjen të qetë vetëm të stërvitjes sepse nuk kanë pse të stresohen për anën ekonomike, që është diçka shumë e madhe. Edhe janë me tërmend bëjnë sport profesional, diçka që për Shqipërinë nuk është aq e realizueshme. A ti thua që e kanë në profesion full time, nuk merren me tjera gjëra, siç është për shembull siç bën ti një punë tjetër në Greqi, me çfarë merresh? Me studime, çfarë punë tjetër bën? Në Greqi studoj për infermiere edhe punoj në për palestra. E kuptoj. Ndërkohë, për të kuptuar pak edhe pasionin tënd, Evangjeli, si nisi dashuria për sportin dhe pse peshngritse, duke qenë se të gjithë mendojnë që është një sport për burra, apo jo? Po, gabimi i madh. Nuk e kam patur me qef peshngritjen kur kanë qenë e vogël, babi ka qenë peshngritës, kështu që na e ka kaluar sportin të tërë, këtë katër fëmijëve. E kemi filluar që në moshë shumë të vogël në shtëpi, me një shtangë nën kilshe dhe me ca rrota prej hekurit të vogël, kishim për palestër, nuk kishim për peshngritje. Edhe na vash, pidoj të më pëlqente, kur pash që kisha mundësi, po ngrija kile, edhe më thoshin të tërë që je talent i madh, edhe vazhdo, thash, okej, mase kjo është për mua, kjo është ai ylli im, si çdo njeri ka yllin e tij, dhe thash, mase ky është ylli im dhe duhet t'ja ndal. Po, vëllezërit të tjerë çfarë e vazhduan? Motra e madhe jo, kurse vllai im edhe motra tjetër e vazhduan, kanë përfaqësuar edhe këto dy Shqipërinë në gara ndërkombëtare. Vllai im ka marrë edhe medalje për Shqipërinë 2008 në U23 për Evropianin. Edhe në këtë moment vazhdoj vetëm unë dhe vllai im, i cili përfaqëson Brazilin. Pra nëse unë të kthej në fëmirin tënde, e kujton me disa pesha në Greqi, në Shqipëri dhe në Greqi patjetër, ëh?
Po. Në të dyja. Sa vjeç ke qenë kur je transferuar në Greqi me familjen? 6. 6, ke shkuar e vogël. Çfarë të thotë të shoqëria greke tashmë që ti po kthehesh, në Greqi do kthehesh me një medalje? Janë të tërë shumë të gëzuar edhe më kanë uruar të tërë shumë. E dini të tërë mundimin tim edhe sa kam vuajtur. Kështu që janë të tërë shumë të gëzuar që unë ja harita dhe mora këtë medalje. E në fakt duhet jesh shumë krenare. Ndërkohë kemi edhe një tjetër kampion, është Brikeni, Briken Calia në fakt, e kemi pasur dhe disa herë në emision që zotroi dy medalje, një të argjend dhe një bronzi. Nuk e di, keni pasur mundësi të takoheni aty? Po, pa tjetër, isha dhe të gare, Brikeni. Aha. Si do mungoja, ne jemi një sojtë ekip, pa tjetër. Si është Brikeni, si e përjetoj dhe sa, qëfar i thatë njëri tjetërit në fakt, se së jeni të dy shqiptar, kushtet e vështira i keni përjetuar të dy, qëfar këshilla që i keni dhënë njëri tjetërit? Unë atë këshillë që jap çdo njeriu është të mbaj kokën lartë, edhe të jetë krenar për atë që ka harritur, garë as garë, ka momente të vështira, ka momente të bukura, po çdo herë duhet të jesh krenar për atë që harrite edhe të vazhdosh punën. Evangjelik e pasur para gjykime në Greqi për shkak të origjinës tënde shqiptare? Kam batur në shumë moshë të vogël, që besoj fëmijët në atë moshë janë bëjnë shumë kritik të madhe, edhe po kanë kaluar do me të në vitin e parë, vitin e dytë, kur kemi qenë në shkollë, si çdo fëmijë, se fëmijët janë ata që gjukojnë më shumë në të tërë, besoj. E thonë pa e menduar shumë, po. Po, kur jam rritur, jo, kam kaluar shumë mirë dhe më kanë mirë pritur të gjithë. Ndërkohë, nëse të bëhet një ofertë, nëse do të bëhej një ofertë për të zhvendosur definitivisht në Shqipëri, mendon që do ishe përgjigjur pozitivisht? Që të kthehem përfundimisht në Shqipëri dhe të përfaqësosh Shqipërinë nëpër gara ndërkombëtare. Në këtë moment e kam të vështirë të kthehem në Shqipëri vetëm për arsyeën që kam universitetin dhe jam kam një vit akoma, kështu që jam përveç sportit, këshilla tjetër që jap të gjithë sportistat është të studojnë dhe mos ta lëjnë mbrapa dorës, sa do që edhe unë për veten time u vunova shumë se u përqendrova 100% te sporti, po megjithatë studimet janë shumë të rëndësishme edhe pasi që do mbaroj studimet e mia, po patjetër. Ah, do të thonë nuk e ke hequr nga opsionet e jetës tënde një rikthim në Shqipëri. Jo, të tëra janë të mundra, asë njëherë nuk dhe themi jo me gojë plotë, se... Nuk i dhjetë jetë. Së gjithë në Ndërkohë më thuaj pak edhe për stërvitjen tënde, pa tjetër një sportist dhje që ka një disiplin absolutisht të rept, qoftë në ushim, qoftë në regjimin e gjumit, gjithçka. Është vërtet kjo gjë dhe më trego pak si është dita jote? është drejtë, është e vështirë, goxha e vështirë, po na bëhet një na për ne pas disa kohësh bëhet si gjë normale. Do ju them vetëm që ka patur momente nuk kam bërë as vitin e ri, sepse duhet isha në shërbim dhe nuk mbaj mend sa vjet kam që të bëj vitin e ri me familjen time dhe takojmë ata se evropiani çdo herë takon të jetë në prill, kështu që jemi te ajo kohë përgatitore më e vështirë edhe kështu që është shumë sakrifica shumë e madhe. Një ditë ai më donisni do ngrihem në mëngjes, do ha bukë, do shkoj për stërvitje, do kthehem, do lexoj, do vëj mësimet e mia, pastaj prapë në stërvitje, edhe dita mbaroi. Pra çdo ditë stërvitesh? Çdo ditë. Çdo ditë. Kjo garë përfundoi tani, je në Moskë dhe patjetër pas disa ditësh do kthehesh apo jo? Po. Cila është gara që do vijoj për ty, Evangjeli? Është botrori, që zhvillohet në Gjorgji në tetor. Edhe kam nisur stërvitjen që tash ditën domethënë mbarova garën, ditën tjetër vajta në palestër, fillova stërvitjen. Direkt, nuk patë kohë as të gëzosh. Jo, në palestër në tetor. Po, trajneri më tha pas garës, më tha mua do shkojmë të kalojmë të bësh dhe çik ulje për kam, më tha mua se bërëm shkëputje shtytje, për s'kemi bërë uljet për kam, atjetë, të plëcojmë së vitin.
Po merë do të frymë. Me i gjitha të më duke se ti sa po ke filluar edhe suksesi ytë sa po ka nisur, dhe shpresojmë shumë që edhe në tëtor të digjojmë lajmet e mira nga ty Evangjeli, unë duke të uruar shumë suksese, të uroj gjithë të mirat dhe udhtim të mbarë tani kur të kthesh në Greqi. Shumë faleminderit. Faleminderit dashur, të përshëndes. Mirëpafshim. Mirëpafshim. Ne do të shkëputemi në pak më të publicitet që jemi pas pak.